Fajin e ka Pirot Çako, rezarta shkurta bit me deklaratën për arrestimin e Elsa Lilës. Lajmi i arrestimit të këngëtares shqiptare Elsa Lila në Itali ka qenë për të gjithë këto orë në qendër të bisedave mes shqiptarve. Por një pjesë e mirë artistëve i ka ndalë në krah këngëtares dhe së fundmi edhe rezarta shkurta, por fillimisht ajo e ka marrë me humor këtë situatë duke u shprehur se fajin e ka Pirot Çako, referuar këngës së tyre Diferenca jeti. E gjeta kush e ka fajin? Kush bën këngën me Piron e kap tersi me ligjin, shkruan këngëtarja duke e theksuar më pas se po bën të shaka, por kujt i mbushet mendja se Rezarta nuk po thumbon të dikon me këtë deklarat. Unë Elsën e kam dashur që kur isha fëmijë dhe do e dua përjetësisht, shkruan më tej Rezarta shoqëruar me këngën e Elsa Lilës.